Mirë mëgjes, jemi për sëri së bashku në emisionin ton koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e para të disa prej gazetave të përdiqme të atyri që mbri në studion ton zdo me mëgjes. Gazeta Shqiptare që me titullin Hipoteka, registrimi ri për 3.2 milion prona. Ministri Drejsis, brënda vitit, zgjidhje për mbi vendosjet. Kreu i zyrës registrimit dhe pasuribë, të pasurive të paluishme i Lirian Muho. Registri digital bëhet si pas të dhënave të aluiznit. Yli Manjani, zgjidhje për aplikimet e patrajtuara. Ikën biznesmeni libanez, nuk do e bëjmë investimin 450 milion dolarë. 54 vjeqari u rrahë me shkop bejzboli. anullohet projekti në gjirin e lalëzit. Kompania do hapnim 1200 vende pune. Zyrtare, kuotat e lira në gjdo deg universiteti. Mbyllet faza e pare registrimeve. Mbi 4.000 vende në universitetin e tiranës. 617 kuota bosh të këmjekësia. Datat kur të aplikoni. Agencia, 6.872 registrime në të gjithë vendin në tre faqe speciale, bëtojmë pensionet para vitit 1996, gati shpërndarje e parave me rritjen për shdo përfitues, tabelat për logaritja e shtesave. Nga Besnik Bakiju, bëtojt opinioni ditës me titull Provokacioni ri grek mbi marveshje në detit. Emisioni eni Vasilit, pas debatit për drogën, hashashi në studio e hapur, policia sekwestro bimës në News 24. Rasti i rral, avokatit të akuzuarit për përdunim, nuk më lë moralit të mbroj. Dëshmi e gazetares, plagosja me thik të këqajupi, autoambulansa pas 20 minutash. Sot në suplementi VIP Pages, veqo e tituli Albert Krasnichi nga Qelia, pse që lova me armë kundër nojzit, të antituj të faqës së partë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama, letra pas kërcenimit, biznesmeni dhunuar i kën me 450 milion dolar. Biznesmeni Amerikan largohet nga Shqipria bash me 450 milion dolar investime. Akti kriminal ja doli të ndaloj projektin turistik. Pushohen 20 punojnësit e Omnix. Kanabis në emisionin e Eni Vasilit, policia mësy në mesnat në studiot e News 24, flet gazetarja, biseda me policet e antidrogës vendet e lira në universitete, gara për 18.000 kuota për shdo deg. Parlamenti, mazhoransa rikthenin importin e plerave, partje demokratike abstenon. Honoris causa, Universiteti Europjani Tiranës nderon Kushner, francezin më të dashur për shqiptarët. Tiran, sheri para gjimnazit, plagoset me thik 16 vjeçari. Një opinion nga prej zogaj mba në titullin e lënduara klasa juaj, Alisa nga Edvin Prifti, gabim mjekësor apo histeria e gjuetisë së shtrigave. Nga Miftar Barbulushi, u preshi në pache ikonat e mjekësis, janë tituj të faqe së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekuli, ku vend, plera radioaktive drejtë Shqipërisë. Shumit se majtë voton për kalimin e projekt ligjit për mbetjet, Partia demokratike abstenon. Deputeti socialista alarmon për hyrjen e mbetjeve radioaktive dhe kimike në përdogana. Një opinion i dhënë tre vjetë për parë nga Blendi Klosi, ribotohet me titullin Importimi mbetjeve, një aksion thellësisht antidemokratik. Mërveshja, dorhiqet Tony Blair, krye këshiltari i Edi Ramës, ish krye ministri Britanik njofton largimin e ti nga aktiviteti si konsulenti qeverive dhe liderve të botës, lidhja me qeverin shqiptare prej viti 2013. Debatet, votojnë kamerat e siguris, tension braho ndrehu. Tiran, shëri në Facebook, 17 vjeqari therë me thikë bashkë më shatarin. Ilirian Mua, krye registrues, registrim digital në hipoteka për pronat, zgjidhen konfliktet. Vendimi gjukatës, gruaja shkeli urdrin e mbrojtjes ndaj përdhunuesit. Pasiguria, Libanezi mbyll investimin 450 milion dolar në lalës. Komtarja dhe bjazi mërë ofert nga Kroatët, dy opcione për trenjerin e Shqipëris, janë titu i të faqës parë të gazetës Shekulli. Gazeta MAPO, drejtsia, mungese e konsensusit, shtyën ligjet e reformës. Dhunën dhe biznesmenit, kompania të investimin 450 milion dolar. Nderimi, Universiteti Europianit Tiranës, honoris causa francesit më të dashë për Shqiptarët. Universiteti Europian i Tiranës nëronë Bernard Kushtëne, me titullin doktor honoris causa. Nëgërë që sikli karikaturave nga Bujarë K.P.G.U. Karikaturë e radhës ka të bëjmë me plerat, plerat për balë e dirama, se dirama ke ju ronë mirëse ardhjen, po ku je o plerë, mirëse na erdhe. Të shkuara të haruara është dicitura ironike e karikaturës Bujarë K.P.G.U. Sulmi, plagoset rëndë me thik nga shoku i shkollës 17-veçari, kapet autori editorialisotëm është shkruar nga Besart Kadia, në titullin Burgu nuk është për mjekët, por për spitalet shtetrore. Një opinion nga Bernard Kushner titullot Mos Haroni ku ishit, nga Ornella Quqi, Tu ma që robish. Afër dhe largë, bumi teknologjik i Bulgaris i ofronë refugjatit Sirian një jetë të rejë. Në brëndësit të gazetës MAPO, sot është suplementi MAPO ID. Afrika dhe Afrikanët në mendimin shqiptar të viteve 20-30. është gjithë shka që shkryet në faqen e parë të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf, Monopoli Karburanteve dhe Rëzimi Avionve. Autoriteti konkurencës hapë jetimin e theluar për furnizimin me karburant të avionve pasi qmimi lartë i furnizimit ka stjellë fitime maramonëse për monopolistin, ndërko që kjo ka ndikuar në rritje në qmimi të biletave. Zyrtare nga ambasada e Gjermane, jasë i aplikohet për vizë pune në përfajsin diplomatike në Tiran, dy hapat kryesor dhe regulorja e punësimit për shtetasit e Shqipëris, Bosnjës, Kosovës, Malitëzi dhe Serbis. Nga Frank Shkreli, bëtojt opinioni me titull Shembuj të qytetarit global nga kriton kapaj, që ndre artit në Elbasan. Ambasadoria greke, Eleni Surani, qamët të drejtojnë gjukatave greke, kufiri detar, Ligi Luftus dhe Alianca Parti Socialiste e Partijit për Drejsi Integrim dhe Unitet. Shpëtim zingjiria, asë i polici dënuar për dhunimin e emigrantve, vrasja e karelit shtyjet në kalendat greke reagon bashkia po masakrimi liqenit nga firma ndërtuese dhe reziku që u kanoset automjeteve nga shkëmbinjt. Video skandali që përvoj fsheje në krimit nga autoriteti komtari ushqimit. Maskaradës e drejtuzve të autoritetit komtari të ushqimit, telegraf i përgjigjet me faktet konkrete për korupcioni në tregun e peshkut. Pas pastruar autoritetin komtari të ushqimit, nuk ka siguri ushqimore. Flet gazetaria Megi Lubani. Takimet e rrala me Vace Zelen, Alida Hiskun, Beqet Patsolin dhe piktorin e shquar iranian Masruri Mami, Kënga dhe Lullet, dy pasionet e mdhatë të Vaces. Aktualitet, Zydi Kroj dhe Fikire Doda, monument për ushtarakët, Ernest Jakova dhe Toma Gjigjo flasin për strategjinë ushtarakët. Luftula Peza, Historia dhe Konferenca e Pezës. Mozaik, mozaik dhe aktualitet është një rubrik tjetër që s'jelë disa tituj të tjerë në faqen e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita qenet me një ekskluzive, Frederik Gjerasi, Enveri për Balë Hrushovit, 16.9.1960, shfarëndodhi në salën Gjorgjevske të Kremlinit, prishja e madhe me sovjetikët, rëfimi për këthyën e të enverogjës, shqiptarët mes rusve dhe kinesve, tentative e fundit e hrushovit, detaje intriguse të mardhënjes enver me hmet, e vërtet e këngve labe në vilën e delegacionit tonë, jahona e njarjes së Moskës. Pensionet e ushtarakve, vendimi të regjyshtarve dhe deregjeja e drejtsis. Ismeti Sufi, si janë logaritur pensionet e ish ushtarakve, njëni kompetencen e tre gjukazve dhe ekspertve kontabel. Mero baze, i e afaristit libanez, viktimat e lisës argitës dhe rama që ri dhe vështron. Nga rbenduka vinë vargjet zbrazja e vendit, krimi me i madhi politikës. Nga Andrea Stefani, pse kjo reformë shansi i fundit. Nga Bedri Islami, bëtojt artikulli telefonata e sëhënës dhe një replikë në dita të janë titujt e faqe së parë të gazetes Dita. Gazeta Kohajon në faqen e parë s'jëllë titujt da jahu që kushtoj 450 milion dolar. Rama me fermerët në Gramsh, 300 milion euro për fshatin. Replikat, ligji Kamerave, Partia Socialiste dhe Levizia Socialiste për Integrim, Debate dhe Fyërje në Komisionin e Siguris. Qëndrimi, Josefina Topali, pse Rama e qua në opozitën armike. Projekti Manjani, një sfaze e pare digitalizimit të regjistrave në hipoteka. Drejtsia, ambasadorët rinisin takimet për votimin e gjasht ligjeve të reformës. Procesi, universitetet, lista me kuotat e lira. Krye Bashkjaku, Veliaj, investimet e bashkis për e risin mëtej vlerën e pronës. Vizita, diplomati Mal Berisha blersojt nga kongresmeni Elliot Engel. Një opinion nga Frok Qupin ban titullin Lufta eftote një piloti droge. Nga Andi Bejtja, pse basha duhet të shkon të vetë të këpista e drogës. Nga ja, Gëzim Tushi, pse duhet regulua raportet e politikës me intelektualet. Shëndetësi është një rubrik tjetër që s'jelë dy tituj të tjerë në faqen e partë të gazetës Koha Jonë. Gazeta Sot Reforma në drejtësi fut në kaos prokurorin, braktisen jetimet për dosjet e rëndësishme, Prokurorët në panik nga pasojat e vetingut. Ja, si shtetet e bashkët Amerikës dhe bashkimi Europian do pastrojnë gjyqësorin, kush ka marrë pjesë në dasma në Lazarat, lërgohet, penalizim për ata që kanë hyrë në lokale mafiozësh. Për qajet partijet demokratike, deputetës shpërtej në kritika ndaj i Majlinda Bregut, të mosilëmi si të verber, absurde thirja e këshilit komtarë, pranimet në universitet, 18.000 vendet të lira për fazën e dytë, mënyrë koni, ja ku duhet të bëjnë kujdes maturantët. Furnizimi avionve me karburant monopol në rinas, autoriteti konkurences njës hetimin e theluar. Hynë në fuqish fuqizimi pagave të references për profesionet e lira, ja arsuetimi ploti i kushtetuses. Ngritje e strukturës pasash me antikorupcion, trem politikën, blokojnë sërish ligjet e reformës, shtyjet miratimi në parlament. Miratohet ligji për kamerat e siguris, për plasje Parti Socialiste e Lëvizje Socialiste për Integrim në Komisionin për Ndryshimin e Neneve, ja regullat e reja për bizneset. Miratohet ligji për importin e plerave, demokratët të ndarë për draftin e shalsit, akuza për boshleqe dhe munges transparentse pas fundjes në Dibër, Partia Demokratike tërhiqet nga qeveria teknike dhe nga rebelimi popullor, bjen planet e bashës. Një komend nga Kastriot Alije në titullin me sloganin e integrimit, Shqipria ka bërë progres. Nga besi bekteshi, ofendimet, shpifja dhe gënjeshtra nuk risin vota, por marin nota. Nga florim zeqa, heqe e maskave pastron skenën politike, të antituj të faqe së par të gazetës sot. Gazeta Tema në faqen e parë si lë tituit, Omnix Albania tërhiqet nga super resorti 450 milion dolar. Biznesmeni libanez largohet me barel nga Shqipria. Kamero base botojt editoriali me titull Përgjëjsia e Ramës për viktimat e listës Argita. Dëshmia, shëri për parking në plajin e bunecit me të shiftin Gjerman, Gjermani më qëlloj fëmijën dhe ishte i pyrë. Zyrtarizohet lërgimi i koqënë kohëdhimës nga partije socialiste, shpëtim gjika, shkatroj i partinë socialiste në vlërë. Resorte turistike në bregdetin e jugut pëndrëtojë në pronatë të grabitura. Në Tiran, qumështi shqitet me bidona nga kazanët e plerave. Komploti rusë në Balkan, leksion për shtetet e bashkuarat të Amerikës. Nga Lorenz Vangjeli bëtë opinioni me titull sa kushton një shërë rrugë. Nga Luljeta Progni, beteja e Majlindës nga Astrit Patozi, kur kishim rend, nuk kishim ministri. Tani që kemi ministri, nuk kemi rend. Antena brënda familjes, nga dialogu i jarit me Bill Clintonin në New York, janë titujt e faqës së parë të gazetës tema. Gazeta 55 në faqen e parë titujt, mafja e ramës po e merë Shqiprin me konsensionë. Krimi edhe formalisht po triumfon bishtetin ligjarë. Shifrat e dëmit, largimi omnik i heqë ekonomisë 450 milion euro, 4.5% të prodhimit komtar. Berisha, sukses i ri al Kapones, Rama i dha ultimatum biznesmenit libanes. Pyëtja e ditës, a mund të duan biznesmenët e huaj aqë shumë Shqiprin sa të rezikojnë dhe jetën për të investuar këtu? Droga, vula evropiane e edvinit. Mafia e plerave fiton parlamentin. Majoranca haron të konsultojt me ekspertët e mjedisit. Dibra të se zgjedhjet nisin vetë me qmontimi e kupolës kriminale në qeveri. Denoncimi, milva ekonomi i fal tender miliona eurosh dhe ndritë saj. Nga shloma avineri, bëtojt artikulli krimi i polonis kundër historisë. Në rubrikën forum nga Ardjan Hajxaj vjen artikuli Mercenarizmi i religionit të Shqiptarët dhe zgjidhje përhershme me vendin e lutjeve. Nga Ingo Mantefel kronik mbi Putinizmin ma shtrimi qartë në votimet në Rusi. Një dosje nga Kasiro Dervishi në që në vitin 1953, numri 2 i diktaturës pohon të krimet, abuzime dhe imoraliteti oficerve të minisisë pune të, të bronshme, janë tituj të faqe së parë të gazetës 55. Gazeta Balkan, digitalizimi, hipotekat, njësë procesi, korigjimi të regjistri të pasurive të palueqme. Fletoria zyrtare, pagat referenës për profesionet e lira, hy në fuqi vendimi gjukatës kushtetuse që rëzon qeverin. Lista e financave, ishtë të dënuarit e gjallë që kanë marë vetëm një këstë dhe duhet pareqesin dokumentacionin amnistia fiskale, rivlerësimi pronave, rritën aplikimet nga individet. Kryeministri, Ligi 7501 shpërndau u tokën, për nuk bëri pronar. Vetingu hynë në fuqi, presidenti flet me heshtje, kalona fati. Artan Lame, do japim 5.000 leje legalizimi qdo muaj. Falja i gjobave të bizneseve, pritet okej. Okay. Faza e dy, të rritet mundësit për maturantët, ja kuotët e ngellur atë bosh. Një opinion nga Artan Fuga më bënd titullin Përdosja e Sovranit. Nga Arben Lalla, kur Greqia kërkon të rëzimin e Berishës dhe Meksit. Nga Enver Robelli, pse Shqipria nuk po parin të dal nga rethi viciozi të rektis me drogu. Klubi Balkanit, me plera por krenar. Informacionet sekrete të KGB-s në Tiran, shëri me komunistët grek, provokuar nga Mehmet Shehu, rivendikimet për vorjo e pirin të mështetur nga politika zyrtare shqiptare. Këshilla mjekësore është një rubrikë tjetër në faqen e parë të Gazetës Balkan. Gazeta Standard, dy lajme të zeza, i kënë investitorët e huaj, vinë plerat e botës. Njarjet e koqë glëzheni, gjukata liron dy mjekët e akuzuar për vdekën e 35 vjeqares dhe foshnjës. Zgjetet e brëndshme, në garë me metën dhe rokajnë, spahiu shpal kandidaturën për kretar të levizje socialiste për integrim. Një opinion nga artan fugën ban titullin pse do të kisha qënë për importimin e plerave. Komisioni Siguris, debate dhe replika mes Ndreu dhe Brahos, mazhoranca miraton ligjim për kamerat. Gjash ligjet në 29 shtator, vetingu kalonë në heshtje nga presidenti, e majta kalonë vet e vetë me qeverisje në gjyqësorit. Të lidur me ndragetën, Itali, sekwestrojnë 5 tonë drogë, kapen 99 persona, me styre edhe shqiptarë taksa për rrugën e kombit, bizneset në kukës dhe tropoj nisin aksionin e mosbindjes civile. Tek shkolla qajup, i me thika me sëndzënësve, plagoset 15 vjeqari, autori, më shau, ndaj reagova. Në Balkan, Shqipria me rezikuara për sistemin e pensioneve. Shëndet e estetik është një tjetër rubrikë që shpalos tre tituj në faqen e partë të gazetës Standard. Gazeta Rilindja Demokratike, i qmënduri ka dal jashtë kontrolit. Ajo që prite i ndodhi, dje kompania Omnix deklaroj se tërhiqet nga gjdoj investim në Shqipri. I ikë në Shqipris 450 milion dolar investim. Basha, rama heshti më djetë shtator, kur u dhunua barbarisht investitori huaj, duke u reshtuar me krimin që dhunoj, që dhunoj investitorin. Në luzim basha, të prononcimi Shqipria, jo peng i kartelit rama. Nga Josefina Topalli, bëtoj prononcimi armik mi malë se krimi. Skandali, Ministria Firmos, dhëndri meren 23 milionët. Nga Bledi Kasmi, bëtojt editoriali me titull Këvënd është në luft. Hetim parlamentar për Armon, si fshien borgjët e operatorit të shpërndarës energjisë elektrike me rëshfet, kërkojt referendum për plerat. Lubonja, shpëtimi vendit nga shqiptarët, Dibra të se nuk ka më rotacion politikë. Kërë bashkja ku i pukus i akuzuar për vrasja dhe kontraband, janë titu i të faqës së parë të rilindjes demokratike. Gazeta Integrimi, Zhvillimi Ekonomisë Rurale, Panariti, Grante dhe Subvencionit të Veçante në Bujësi për Gratë Fermere. Ministri Bujësis dhe Koordinatori FAOS për Evropën dhe Azin Qëndrore, Raimund Jahle, prezentua në Tiran raportin Aspektet Gjinore, Bujësia dhe Zhvillimi Rural në Shqipëri. Intervista, flet kretarja Lëvizës Rinore për integrim Flojda Kërpaci. Ndryshimi vërtet do të vijin nga të rinj të familjeve të thjeshta shqiptare. Nisë faza e pare procesit të digitalizimit të registrave të pastorive të paluajshme. Manjani, përfundon historien bivendosjes e dokumenteve. Tani, shërbim me i mirë. Mlidhet Komisioni Qëndrori Zgjedeve në Lëvizjen Socialiste për Integrim, miratojt regulorja dhe administrojnë kandidaturat për kryetar të Lëvizjen Socialiste për Integrim. Agrobiznesi Shqiptar ka firmosur marveshje me kompani të huaja, sënohet rritje eksporteve të prodhime me Albania, në Gjermani, Itali, Egjipt e tjerë. Dinastia Marubi, 100 vjetë të studios fotografike shqiptare, Amsterdam, mira vizitor, interesi lartë për të njohur histori në fotografisë shqiptare. Një komend nga Lucy Marcus mba në titullin Retorika, politika, ekspertët dhe Votuesit. Nga janë buruma, piktakimet dhe dalimet mi disperëndimit dhe lindjes, janë titullit e faqe së partë të gazetës integrimi. Gazeta Panorama Sport, shqite Elbasani, anglezët e blenë një milion euro. Në shkryot kontrata mes kompanisë angleze dhe kryë bashkjaku të sejdini. Bashkia do të përfitoj 500 milion lek, ja e ardhmja e klubit. Nga se mirë demi, bëtojt opinioni me titull Njyrat e kampionatit. Intervista, Sukaj, Partizani fiton 1-0 në derbi, shënon trashi. Morina, Tirana ka shumë të huaj, por triumfon me golin e muzakës. Fletë sulmuës i shkodran, duelin e vendos me sfusha, demat të marin shpirtin. Në janar mund të rikëthejemi kuqë, partizani nuk ka nevoj për tituj në tavolin. Skëndërbeo, Agostinelli, më pëlqen shumë korqa, ka më ardhur vetëm për titullin. Debjazin e duan në Kroaci, oferte dhe nga Afrika, Dinamo i Zagrebit projekton trajnerin e Shqipëris për stolin, i apra paskenat. Debuton për tjeri kuqezi, Milani mund lacion, strakosha, babaj në stres. Sot ore 22, Barça Atletiko. Enrike, kam frik Grizmanin, Juventus, Allegri, me Kaljarin nuk e pranoj barazimin. Trenjeri de Burë zbard planin, interin e dua si Holanda. Sot ora një Bayern Herta, Ancelotti, do bëj e pok me këte ekip. Janë tituj të faqës së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar shute gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë britur në studion tonë këtë mëngjesë. Dhe tani si gjithmonë në njëftoj në numrin ton të telefonit 0522-302-53 për të sel të gjithë që gjykojmë të rëndësishme në këndvështërimi në qytetarë. Për më parë, doftoj e regjin të transmitoj një blok informacione shtë tjera dhe rikëtemi pastaj së rishë së bashku në studia.